Mendoj që rreth kësaj çështje dhe për këtë çështje është debatuar mjaftueshëm, madje është debatuar jo vetëm në kuvent, është debatuar në përgjitha studiot televizive me ditë, orë dhe javë, muaj dhe vitet të tëra, është debatuar në përshtëpit tona, është debatuar në rrugë, në kafene, në kudo që dy apo tre qytetarë të Republikës Kosovës kanë janë gjendur së bashku. Prandaj, duke pas parasysh këtë fakt që kjo temë është një çështje për cilën është debatuar mjaftueshëm, dhe nuk besoj që sot pas gjithë këtyre viteve, dhe pas rrethanave të reja të krijuara, ende kemi njerëz të cilët nuk e dinë se si duhet të veprohet, se cili duhet të jetë vendimi. Mendoj që sot në këtë pikë që jemi sot të gjithë që jemi këtu e kemi ndarë mendjen, e dimë se cili duhet të jetë vendimi ynë. Dikush për një arsye, dikush për një tjetër, ka ndarë mendjen të votoj po, edhe dikush ka ndarë mendjen të votoj jo. Është drejtë e secilit që të veproj ashtu siç është i bindur se është duke vepruar drejt. Prandaj, deputetët e Nismës për Kosovën, Nisma për Kosovën si parti dhe grupi i saj parlamentar, sot do të skuqdo që të vjen në votim sot apo nesër, kudo që të vjen pas shtërimit të debatit, sepse po ne nuk mendoj që debati është shtëruar, do të votoj pro këtij ligji në mënyrë që përfundimisht të japim epilog kësaj çështje që ka 3 vite, pothuajse 3 vite që e kemi në tavolinë.